Ti nuk po do kërqi e simpatik, ti për të simpatik e je. Pasha zotin. Por jam kom sportisti numër 1. E di, E? po dhe Zojën e ke marrë. Po se lavdo veç vetën. A, Ta kanë zeli tyje. Se me mamin e. E, jam ha zemrën se i kini prind ma të mirë të në botë. Të dashur miq, jam këto me çiftin më simpatik qerit. Edhe pse si kum pa që një kohë, qysh jeni? Po mirë jemi, mirë. Qysh jeni kanë gjatë qësoj Mirë, kohë që si kum pa one? Mirë, faleminderit ju që sheni që shkoj Unë u shkon kënaqa, puna. O zot u kënaqa. Po, do të qeni kona? Vallaj në qenë jam kanë gjatë gjithë verës, jam shkri. Edhe kur kum ardhi, kum pytash ku janë mër ato, ku janë, ku janë, ku janë. Qysh jeni tu kalu? Ti nuk po do kërqi e simpatik, ti për të simpatik e je. Pasha zotin. Vallaj edhe jo ngëshap ju tham. Çiftet e reja do të me marrë mësim për juve. Veç, i ferizoj nuk po. Kështu, edhe tri kur kemi qenë në Prizren, jemi konë dallu. Edhe kur kemi kalu si tri. Që keni kalu. Po, jemi konë përmendu në Prizren si shok, si Allah hile qysh e kanë prit familja jote kur e ke gjetë burrin. Vetë e ke gjetë, apo? Vetë kena gjetë një tjetër. Qysh e kanë prit kur i ke kallzu? Kur do, s'kan reagu fare, herët është pak, po s'ka gajle. Ti e zoj, e ki ashtin zoj. Valla po. Këtë kanë të gram më bo sikur ti. Se i kompania ona një ditë ke po du me bleni kapoç sikur ta asajna që këse i ke me ty kushtrim. Je po dash ti e se ki kryet për atë kapoç. E, familja jote që she pritën nusën? Edhe si vajzi kom bajt kapelat. E, kush te? Prizreni kom bajt Rime pime shishire. në kafe diku. Ky sëmet zotit kur Familja doni. ime. Po kush e ka vetë familjen teme, shë kom thonë unë kovo. Hallat ko, po ku mos me vetë familje, ku më ta prish familja gjithë herë hyrje e ke marrë. Por jam kom sportisti numër 1. E di, E? po dhe Zojën e ke marrë. Po se lavdo veç vetën. A, E, jam ha zemrën. E, shka ju ban Allahile mu kanë që këqini sot? Kur jesë ju sho vetë? Veç Neve bashk, na ban bashk liria, gjithmonë kemi qenë bashk, edhe kur kemi kalu si tri, edhe kur s'jemi dalë. Ata, vajza, i ka 54 vjetë. Po. Qika e dytë është në Suedi 52 vjetë. Djali i ka 47 vjetë. E ka djali. 78 që është. Edhe ta kanë zeli tyje. Se me mamin e. E, jam ha zemrën se i kini prind ma të mirë të në botë. E, çfarë mesazhi ju jepni gjithë çiftev sot në kohë të sodit? Me pas gjuhë për bashkët e mos me e shkel njëri tjetrin. Po me respektu. Halal të koftë. Une? Po. Shia në këtë. Ja, ja, mëse qitë kushtrim ka, ja, ja. Jo, ja bojna pip! E ju të dashur miq, rëni me neve sepse vërtet janë një çift shumë simpatik. Zoti i rujt e ju të dashur miq, rëni me neve.